Kur më dula dhe neja djali ti gut, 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 të më rrëkën për qafe. Kur e kom gjitë qita në Francë, orë një gjandarmeri më ka thonë, zotëri, tha, pse pi bon, thash, djali i Hitlerit. Pa, di tha që i ka bon Francës, tha, lut. Thash, aja u kanë luft, unë nuk jam, thash, sikur baba jam. Baba Hitler e ka shkatërru Jugosllavinë. Shkijet i ka shkatërru. Francezët thujnë, il faut être né pour être quelqu'un. Duhet jesh i lindur për me kon dikushi. Kur im, e kom majtë një miting në Paris. Erdhën policia, tha zotëri, pse po i marrë këtë? Thash qështu, qështu, thash më ka dalë ADN si jam djali i Hitlerit. Tha po duhet me pas dokument. Tani jam shku e kom bo, e kom bo... Dokumente? E kom bo ADN në Francë, në tri shtete po dojke me bo. Më ka thonë ta shko në Gjermani, jam shku në Gjermani, Gjermanë, se në Gjermanë nacionalista, tonë Hitler, kur, kur më dul ADN-ja djali ti, gut, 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 të më rrëkën për qafe, tha do të me shku dhe në Britani. Shkuva në Britani, në Londër, Britanikët janë nacionalista, tha shqore në Francë, në Gjermani, ku jeton, thash në Francë 27 vjetë, tha Do të mi bo tha dhe këtu. Jam shku e kom bo në Londër e të gëzun më kanë dhonë se do më thonë jam djali i Hitlerit, këto më e boj. E qysh është e mundur që s'ka dalë DNA-ja djali i Hitlerit? Po tash qysh është e mundur, unë tash që të pyetje, nuk, unë në Francë ja kom bo që të pyetje, se historinë e luftës dytë botnore e dini. Po. E, baba Hitler e, Francën e ka shkatërru. Kur e kom gjitë qita në Francë, orë një gjandarmeri më ka thonë, zotëri, tha, pse pi bon, thash, djali i Hitlerit. Pa, di tha që i ka bon Francës, tha, lut. Thash, aja u kanë luft, unë nuk jam, thash, sikur baba jam. Baba jam, thash, u kanë është zullumqar, u kanë, unë thash, unë nuk jam zullumqar. Unë thash, jam musliman, jam njeri i kulturun, i respektoj njerëz, i respektoj krejt popujt çka janë i respektoj, i respektoj edhe magjypt, edhe ashkalit, ama këto si më ka dorë, thash to me bojë. Kur i marrë qitu në Prishtinë, si kom majtë miting, nashta më keni po, mitingin si kom majtë qitu te, te kafet, një polic, tha, do të me shku, tha në polici, me vetë, shkuva në polici, kur don Allah, i shkon një këgja i natë. Mirë dita, mirë dita, thash, qështu, qështu, thash qëto. Tha, që që pa tha. Këta, tha, kurrë mos e heq. A, tha, po të tham diçka, edhe mos harro, mos ba tjetër sen. Këta kurrë mos e heq. ADN-ja të paska dalë, tha, këta kurrë mos e heq. Si të tha dikush diçka, polica diçka, tha, veç merrja numrin, tha, menjëherë, tha, edhe e largojmë prej pune, tha, edhe e dënojmë.